Dhe pak dit pas këti sulmi, Mila Radojqic, që ishte nënkryetar i partisë Lista Serbska, se tashmë është dorëhequr, ka marrë përsipër organizimin e këti sulmi, por mohoi të ketë një përfshirje të Beogradit zyrtar. A ka një përpjekje për të shpëtuar presidentin serb, qeverin serbe nga ky agresion, zoti Wajc? Well, yes, Atëherë po, personi Mila Radojqic tani më merr të gjithë përgjegjësinë mbi veten, ndërkohë që po përpiqet që të siguroj qeverinë e presidentit Vučić nga reagimi ndërkombëtar. Pasi reagimi nga përfshirja e qartë e qeverisë serbe, dhe po ashtu historikisht, provat, sidomos të qeverisë Vučić, i cili është përfshirë në mënyrë direkte në përshkallëzimin e situatës në veri të Kosovës, ai po përpiqet të mbrojë qeverinë e tij ose do thoya qeveria e tij në Serbi merr kontroll dhe përpiqet të shmangë reagimin ndërkombëtar. Megjithatë është qartë për ne në nivelin ndërkombëtar se presidenti serb dhe qeveria serbe duhet të ketë pasur informacion se çfarë është duke ndodhur aty dhe duhet të përballen me pasojat. Dhe pasojat janë duke diskutuar këtu në Parlamentin Evropian si dhe në Këshillin e Ministrave të Jashtëm. Sepse ekziston një nevojë që ne që të vendosen pasoja të qarta kundrejt Serbisë pas sulmit. Zëdhënësi i Bashkimit Evropian Peter Stano tha sot se Kosova ka mandat për hetime dhe Serbia duhet të bashkëpunojë pa kushte. Mendoni se Serbia do të ketë vullnetin që të bashkëpunojë, zoti Wajc? Serbia duhet të ishte duke bashkëpunuar gjatë viteve të fundit madje. Dhe duhet të merrte dy hapa përpara, tre hapa mbrapa strategjinë e zotit Vučić dhe duhej të ekzistonte një hetim ndërkombëtar lidhur me çfarë ka ndodhur atje. Madje mendoj se nëse presidenti Vučić nuk ka dëshirë që të rrezikojë mbështetjen e BE-s lidhur me fande përpara antarësimit në BE dhe madje nëse zoti Vučić nuk do të rrezikojë procesin e negociatave me BE-n, atëherë duhet të bashkëpunojë në një hetim ndërkombëtar. Dhe ajo që unë dua të them, dhe sipas këndvështrimit tim, derisa ne të mbarojmë me hetimin ndërkombëtar, atëherë duhet të ngrim financimet drejt Serbisë derisa ne të kemi një rezultat të hetimeve. Çfarë do të thotë për ju fakti që qeveria në Beograd shpalli ditë zi e kombëtare për sulmuesit që vranë oficerin e Kosovës? I'm sorry, I didn't understand the question your Albanian is overlapping the English. I can hardly understand. Okay, nëse duhet ta përsëris apo jo, pra, qeveria serbe shpalli ditë zi e kombëtare për sulmuesit. Për ata të cilët sulmuan policinë e Kosovës në datën 27 shtator. Jep një imazh shumë të çuditshëm komunitetin ndërkombëtar, se jo vetëm u deklarua si një ditë e zije për personin të cilën u vra nga sulmues, po edhe sulmues, një ditësie për sulmuesit serb. Dhe kjo jep një imazh shumë të keq të qendrimit të qeverisë serbe. Dhe po ashtu, me sa jam informuar zoti Milan Radojqic, u morë në pyetje nga Serbia, pra a i ishte në duar të policisë dhe pas një sulmi të tillë, me kaq një shumë kaq të madhe armatime, është një përpjekje për të destabilizuar rajonin dhe pas një sulmi kaq të rëndësishëm, i cili çon në vdekjen dhe në vrasjen e disa personave, si mund ta lironi edhe një herë këtë person? Ky person duhet të mbahet në paraburgin, duhet të burgoset dhe duhet të përballet me drejtësinë dhe nuk duhet të lirohet edhe një herë për të ecur si një ecur në rrugë si një person i lirë. Kjo tregon që ekziston një lloj mbrojtjeje nga qeveria serbe ndaj këtij personi.